Hadianit, shkona te kryshit pak. Hadianit, shkona pa mje. Villat e vogla që janë shumë afër villës Radojçiç, pak relax mas vastisjes. Jena disa metra larg villës së Milan Radojçiçit, ku dje policia e Kosovës ka kryer pastisje. Që të bëmën e vrejtë një tunel, një urë kryesore që është, edhe hyrja edhe një pjesë e villës. Dje në kumë të marë se e më konë në Gjakov, të banisa tina e parë. Banisa tina e parë, kështë në dikon që të leqet montazha, para lufte, kështë në mas lufte, që ka bo. Starting from the bottom, now we're here. Ani, të s'me kalzu të shka se te i pre fani është. Hajde. Normalisht që këto dyrë nuk janë me dry më shelun. Por, pak. Nëse dua. Se rezisht e kia. Kësë është kërgjo. Hajde pëtale për njëne. Se pëtale për një të kulturume. Rezisht e kia. Për momentin e të e po që një automjet i policisë është ka del prej villës. Apo nuk është ka del. Ta shohim. Apo vetëm e posicionu. Nuk dule ato blindi. Që të po është hadhe anit shkuna të kërshit pak. Ere dhe i qiqit. Na fa një anës e një shqiptar pak nëse ju këna dhe anu. Vesh për shkuna në këshur. Mi vetë në pësë është në i kosh, edhe pëse sigurin se pas ke kërka eq, po hajde. Të përshohëm shpi tjera që janë ndërtu. Për ndryshë që të përshohëm shumë vila, a që edhe shkallë të poshtë, a një të përmë shumë i kapë. Që është të shkallë që i ka përdojë, Radojçiç që i për me dalë posh, me u lidhë të vila. Edhe përshkona. Kujdesa një qëto. Hajde, hajde, shkaj pa mje. Dhe më të njëra shumë afer vilës. Prej aty vilës, e të posh kalve, tek pjesa e njësë që e kanë konfisku. Radojçiç që është besohë që ka iko se ka funksionu kër nuk ka dash me përdojë rrugën që është prapa tonelit. Pas pak kena me shku prapa tonelit tek hyrja tjetër. Shumë interesant. Vetëm mënyrë për me shku për me dalë për balë villës është nëse kështë shumë nëse varke. Për që ke varke këka e mështë me uri zdi a banë. Pa me që të jeni duke ndjek, janë villat e vogla që janë shumë afer villës Radojçiç, që shpëshen disa pi villa, kërkush në piktyne nuk është të banu këto, disa varë ka janë këto, pak me të ramanen e shë villa. A është nëjë kosh kësaj dhe ajo a. Pak relax mas vastisjes. Kjo ura që përshëni, këto, është njëna pi urave kërësore që mund të në kalimin nga Gazivota për në tretim të Brënjakut, pikës kufitare. Pamja është të mrekullueshme, që të anash është tuneli, një një pitë shumëve, që e te kalon rrugën, ndërsa kjo që përshëni këto është hyrja e villës e Milan Radojçiç. Për momentin, na jena tuk e po që te hyrja është një zyrtar policor. Villa është ende në bikëshyrin e policisë e Kosovës. Na kena me shku me në këshyrë me të nëtu a muna dhe në një anë tjetër me hi me mbane i pami tjetër të villës. Për shëndetje, a një lodhë, se jeni a një mirë. A mundi mu afru dhe i këtu e për jo? Dhe i këtu pjesa këtu. Qka se për në lehen policia, për që si lokacioni, pytjet kërësore që mesin, këto janë
Qështë e bani Milan në Radio Qesh këtë vilë këto? Sa përta kalesh tunelin, që e patin pa një të tjetër, dhe kalen tunelin del të pjesë tjetër e vilës. Shikonin që e ka lidh taman prej tunelit direkt, pishat top, edhe hëm të hyrja tjetër e vilës, e cila është e blokume bashkë për një autoblindje të policisë të Kosovës. Hajde shpa ka një që të vishkëshirë asfaltin për zotës atë. Ma trash asfaltin në rëdiqi që se sa autostrada tonë. Si shpëshirë të është një pengesë. Na falnja. Prej këtu mundi me vrejt një pomi tjetër të vilës. Pak një pjesë tjetër.